Përshëndetje miq me fillimin e vlogit të ri. A po muni me ni pi frymës a jo? Veç na jena në plazh. Kështu ku ta njeri grun. Ski, ai dilli po, veç fryma pesh do me na çu. Po ski, ja me orë, ja këtu ha, këtu u konë këtë flamurat që mund të kuq. Flamuri i kuq, në qiell shkoj ka, ja me ardh ja s'ka. Që do me thonë këtu o të thonë, po gaboni edhe mu afru plazhës, na ja do të me ardh ja, ku do të më qitë pi shpis. Po, e harrojmë këtë pjesë, se ta na, kur ta nalju në me juve, ta na problemin e kam unë. E harrojmë këtë pjesë, po fillojmë me vlogin e ri, shpresoj që jeni mirë kejt edhe me shëndet. Edhe, oh, fryma more, eh. Edhe sot kena me fillu me një vlog të ri. Kena me pas një ditë përveç qësaj pjese që do me na çu pesh, besoj që kena me pas një ditë e një natë shumë të mirë. Arsyen pse e merrni vesh shumë shpejt. Për ndryshe, valët janë tepër shumë të mira, nëse do një mi pa që Po, ajo kalzone që veç na jep. Amo, qysh me thonë, në mujshmi me shty pak mirë. S'mojtëm, do të thami që të sot. Qëre çfarë? Super. Super pamje. Tash fatkeqësisht për një me, pa bo shumë ajgare, po do të me liru, se as mundemi me shfrytzu. Fryma ja ka nisë mu bo pak shumë e fort, sot. Koha është e mirë, po fryma s'po na le rahat. Me hongër mëngjes dikun, breakfast, mu kthy apet ku kem. Unë me shku flokt mi prej këtu. Kërkoj falje berberit tem që se kom tradhtu me vjet, po këtu s'kom qa me bo. Ai më kupton se e kom legend. Edhe mas asaj, mu përgadit për një diçka të mirë. Hajde big brut, ta, ki sfiren. A ki sfiren, bruda. Kështu çfarë super veni, do me thonë jena këtu, qëre villat, kështu jena ati Bentley në garazh. One day later. Sot është ditë e re. Edhe bravo, e pas të harru mikrofonin, po s'ko gojle. Edhe dje s'un kum xhiru hiq. Ja kum pushtu pak kohës një eventi special. E sot po fillojmë ku e thash, do më thonë, sot po fillojmë me shku me prerjen e flokëve. Kërkoj falje shumë Adit, legenda të tem, po s'kom qa me bo. Na, nuk vim këto, veç mu dok edhe me pështy edhe mu kthy. Edhe i prejmë flokë, edhe e bojmë këto, edhe ato, edhe... Keta ka pak. Drita ku që ky Kingi kaloj ka? Që është tash unë ala mu që knej kaloj, drita e kuqe. Mamare se nuk jenë Kosovë këtu. Mamare se këtu qerojnë kejt. Hin burg, raf shpien me shit. Nuk nxerr pi burgi, mane mare. Po edhe në Dubai me pas të pakulturum bes, po besoj. Eh, na nuk jena aty. Na jena të kulturum. Ose bomi, njona. Mas pari, i bënëm exchange do pare, se më të më vjedh. Jo ka një dollar, jo një diçka, tana une nuk jep zemër mirë, ja lo, ja bëj, ja bëden, se këshyri për pak. E, edhe këti dollarëve, dërham, kuku, e stash, s'të ka në mujtë, so që ka dërham, moj, cak, jo, be bac. Sa i qova dokumentet për një diçka shumë të fort. Shumë shpejt kini me po. Veç se kemi mrrit pjesa e këti barbershopit, pak na ka vonu, do me thonë, s'pe disha që këto dhe terminet po vonoj kanë, po. Po, kejta ka pak, a dhe një është problem, që e pas ka një super shop, a dhe kejt me sene, u njoftova me ato prej Francës, Eli, edhe tash po presim për më konë masina, kë o ka me mbo mirë, o ka me tranu njona po. Okay, now guys, I'm here with Nafa. Thank you so much, sir, for making an incredible work. Welcome, bro. Welcome. Welcome, My guys, barber, here. my barber at the Albania is gonna be mad that you're better than him. Sorry, bro. I take your client. I'm so sorry. Huh? Yeah, he's done very good until now. Shumë mirë ka bo dhe tash, kjo pas jam me Nafa. I thash që tash berberi jam, ka më konë nervoz. Ah, wow. Nafa, what you've done, bro? Welcome, guys. Welcome here. Little Barber Club. Let's go. Everyone in Dubai should come here. I'm gonna suggest everyone that know. Ooh, Nafa, bro, come on. My wife's gonna get jealous. Shpo duket është perfekt, flok s'pindreqi se duhet me shku në shtëpi dhe me bo. Yeah. This was very good. Shumë mirë. A dhe ti s'ki çka me bo, s'kom çka me të bo. Edhe kur t'i ndreqi edhe në shtëpi ka më duket edhe ma mirë. When I put the hairstyle on them, it's gonna look better, huh? It will be perfect, really. Thank you so much, bro. Albania, oh, Albania. Let's go. Thank you so much. Appreciate it. Tash miq, me se flokt i prajtën, po më duhet edhe bo një punë ko gjatë mirë, sa është parë që ma njëri mu kështu e po. A me din, veç du të me shku me bo një pastrim, mi ndreq pak, me bo diçka edhe me fillu me ditën sot. Këto është zoti ma. Njëna për tyne është që në qasë qenit të zhurmën e njëni atë na, më shpejt. Edhe për me vazhdu ditën në mënyrë më të mirë të mundshme, për me këshyr, e për plot sene tjera. Edhe mas të çka do që na bjen në men, ta vazhdojmë tutje. Mu ishi me di çka o që ky. A pe dini a s'pe dini? Kallzoni drejt. Ah, va, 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 va. Lamborghini Huracan Tecnica, i fundit i Huracanit. Shumë i fort, interesant, dera qelë, pse mëre? 4.2 V10 640 PS. What is this? Tash, miq, hangrëm darkë që thot do po me pula që i kom. Pi darkës jena Dubai Marina, prap po pretendojna me shku në Dubai Downtown, aty edhe te pjesa e hotelit edhe te Burj Khalifa aty nga. Atë du të me qu nusën tem shish, se s'po durohet. Kanë me më thonë tube mas tine shisha. xhiro ma bon hey, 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 hey. Hey. O, veç, përshëndetja, shau bënja, shau vinja. Sot kena vendos me u shi prap këtu të meni, do me thonë jonë. E kena shumë ofër. Ja, na nuk dalmi, këta ishin ta kulturu më ne, kështu në më në atë ishin e kuqe kjo vëdet. Pa ja, që kjo? Pi kjo të ngo? Vendos mu shi sot, do me thonë këtu prap të Dubai Mall, amo sot shisha s'ka. Problem është ajo ditë që zbohet ajo. E 40 vjetë deze kur të na kalbën më shknit, çka me bo? Këtu momentalisht jena 3-4 minuta prej hotelit në kom, do më thonë, para menone. Edhe tash ta shohim se çfarë përgjithmi për ditën apo për natën e sot. E pas kanë qu ujin, edhe ku ka tu kollë këtu, a thonë ple. I love Dubai. Beba, e don Dubain. I love it. Po një me, kalzo drejt. Shpia jem e ditë. Pak e para. Edhe thash ulem. Presim, kena porosit. Inshallah nuk na vonohet shumë se do me thonë jemi të uritur. Edhe, ej, Kingi vogël. Cool jem. Ej këtu. O, edhe uj me pi shumë me tepru. S'bon ve. Overtrade me bo, s'bon, revenge trade me bo, jo e diri, çdo sen e tepër, s'bon. Po na shqiptarët jena mësu, pa ja kup këtu pa cërkën e kres. Shkon shpop, shko shte. Shkon, a e mirë. Nuk do ma kuj, si e pak? Shkon më rëtë shpop të po. SpongeBob, ose diçka kjo është? SpongeBob. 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 Ja? SpongeBob. Ama. Ama, ama. Shpo shpopi, që? SpongeBob. Ne e bëjmë SpongeBob. O SpongeBob. Sponge. Na, Spongër, po në Zvicër. Ti në Zvicër mund me alon edhe sa bit. Edhe Ajde. How? How? Ko. I shymin e pare krëtëm kryesorin. A që tash është kryesori? Tash është A tash është kabaki. Tash është kabaki, tash në mujshmi, do me thonë, di qysh më shku me zërë, me unë edhe pak, shisha pak, nesër ka më konë një ditë shumë brutal, kena me shku në për safari e me bo shumë sene, po pretendoj. Edhe qëndroni alo me videon se keni qa me po. Për ndryshe një me, do është me informu se sot filloj me fazën e dytë të mentorimit në IP University në grupin e dhjetorit që ka të bëj me kohën që janë të e pritë që sa e koha. Thank you, sir. Appreciate it. Ej, shisha më të mira se qëto në Dubai, alo s'më ka ra me bo. Shisha, bomba, edhe Lennox e numër 1. Besoj me sot që kjo është nata jonë qysh e përfundojmë, do më thonë edhe pak edhe ka me fillu mentorimi qysh ju tregova. Kam kontaktun ata të safari që e kemi bo book. Nesër po shpresoj edhe po besoj shumë që Që ka më konë një ditë shumë brutal. A ka me hypë në deve, a kena me gro quad bikes, a kena me bo sandboarding, si snowboard, veç është sand apo në zallë. Qa kena me bo veç tjetër sand, dark, do show, a mo qëto show ato në zgëzoj mi këshyrë se. Shka është mëre kjo punë pasha një zot, që e krëtëm. Qa që veç kështë nësa paqë, do me thonë plaka. Tu hec një 10 herë jëm konë të urëzu, se patikat po më zojnë o burë. Veç qërë në tash av demonstroj. Qërë, që e? Po zhdrypmi. Qërë, që? Që? He? Ju qysh zen? Si? Pasha zotin që s'po dimën e me hec, që na mësuna me hec, kështu Natë, na ma shumë ko. Këtu kerët s'pilojshin ka një muj ditë, ka vlegu. As në Zvicër, në Zvicër si lojnë se di ka sa kështu. Kur është koha se do mos e mirë. E na ploni të myt. Myt ploni. A mund ndosh, a bet. Guri rënd peshon në vend dhe. Ue, lendë dhe. Përshëndetje miq. Sot ditë e re në fak e re. Edhe a shku me? Sot ditë e re në fak e re. Kanë me ardhë me na marrë pick up këtu. Kanë me ardhë me na marrë pick up. Kena me pas sot një ditë shumë të mirë, shpo pretendoj. Kena me shku në safari, që e bërë po më duket erdh. Kena me bo me këto xhipat e mëdhaj nëpër kena marrë një lloj package me këto xhipat e mëdhaj nëpër zonë, kena me bo sandboarding, kena me hypë në deve, kena me bo quad bikes, do me thonë me katër rrota e shumë sene tjera që jo kismet keni mi po. Është se po duket. Hello sir, how are you? Qëtë është. Pjesën e parë e krytëm, tash jemi duke vazhdu të pjesët e tjera. Ndrum vetur edhe lokacion, edhe kena me go dune dashing me këto. Dune dashing i bjen tash në përshkreti me gjë. Qysh po më një me pa. تليفون يا ويلي صاير مجنون سلم لي انا شو بدي انا غير يما المس لوي فيتون. A, në zemër pjenë. Po. Premium include 4 5000, ठीक है? A, va, va, va. O boni na që të gosht. Nuk ka kush që na nalë, boni shkoj keq që ti. Sta pasaj që të video tine që gjallë jam hala. Po kës pas ka më shinë për kur gjomër, e? Po. Tash jena ullë këtu, tu bo gati për show e sene. Kena bo, do me thonë, premium guests. A di shka është interesant? Që to shoha na veç kena ardhë të VIP se po ne a gëzoj i këshyra, a? Qysh me nejt, me nejt qysh tonë, s'mi me nejt kështu. Qysh më re thash qajt do me na. Po, dune dashing. Ka. So gjipa 7 veta mena përveke vup, vup. O, zotë, hajde në poft. Që tash kena me bo një aktivitet tjetër. Vesh ta pi edhe një ujë se jena e shtu. Kena bo një aktivitet tjetër, sandboarding. E unë e kam fort qef, nuk kum bo kur në zallë kështu. Veç sot snowboarding po e sene po. Bile pini zonat e atyme, na ka rabe me do grek në kerr. Farë gjuhe pa lidhje o burr, ku, zoti hajre bo. Jo që gjykojnë e kështu veç që s'u durojshin. Iq, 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 a? Oh my God, so far! E kom bo një shok. Thuj impossible. Thuj mëra impossible, a do me të bzu me të këtu? A? Apo do, kur njetë mos me ta nimo për kurgjë. Tash edhe pak do me ja nis shfaqja. Do me thonë unë do na mi vesh do syza të zeza. Edhe, qëtu a vënëmi. Vënëmi. Po jo, pra. O, qysh, a dy para? Që? Do me thonë që unë hiq mos me po, kadar, kadar me gru. Që? Double Z, si gjomat e zi në Kosovë të ke. A ma apet po shisha? Eh, eh, qashtë. Ah. Ah, bravo. Venet VIP, që kejt. Vjen na ullët tena. Two. Mirëmëngjesi miq, jemi me mëngjesin e radhës. Veç sa po u zgju më herët, falëm namazin e sabahit, po duket që dielli veç është duke lind sa bukur. Këtu jemi me veturën ditën tjetër, se dikush ku me di që menon, këto nuk merren me orë. Pesa pak me jo fol, me jo tregu për ta. Kom pas një eksperiencë tepër shumë të mirë. Nuk mund është mos me pas eksperiencë të mirë me këto lloj. Dy ton zjarëm nuk po rej, pa po pare s'un po nej. Pa e ngrenjë s'un po flej, po t'alqero ma boj nej. Hey, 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 hey. Dy ton zjarëm nuk po rej, pa po pare s'un po nej. Pa e ngrenjë s'un po flej, po t'alqero ma boj nej. Hey, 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 oh, hey. Dy ton zjarëm nuk po rej, pa po pare s'un po nej. Pa e ngrenjë s'un po flej, po t'alqero ma boj nej. Hey, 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 oh, hey. Tash e kom një plan me shku edhe me marr pak mëngjes me hongër. Edhe për sa përket kejt kësaj, kom dëshirë pak me fol, me tregu do pomje të mira, me tregu pak Dubajin. Që është qëllimi i asaj që kemi pretendu me bo tash. Vazhdojmë. Qene pak. E keni një POV të vozitjes të veture, ta qojmë pak për pjetë, se i ka shyshohet për pjetë, që e tash, që e muni me vrejt, qohet disa centimetra për pjetë, shkaku i këtyne gungave, dielleve që është të dashur me donë. Po du shumë shpejt njëherë me lon pak qëto. Që e Burj Khalifa, na? Shkoni qysh ndryshon zonin prej. pjesës së stradës në Corsa. Në strada pi V10-ve punon vetëm 5 cilindra edhe në moment që del në sport prej stradës, atëherë punon i gjithë shtu, i gjithë motori hyn në pozicion komplet pjesë të cilindra, i nalet ESP-ja, jemi duke shku me një McDonald's, veç se kerri është i nxehtë, është krejt, edhe tash mu me ngu s'ka pak mu me ngu s'ka pak për sa i përket pjesës së të vozitmes. Këtu kur po të zike drita e kuqe ish problem. Qëto e ka pjesën ku e jam shaj. Është me të vërtet diçka që të kënaq për sa i përket pjesës gajtë është një adrenalin që jo gjithë shka të e. Po shumë interesant është hera e parë që unë e kom vozit, do me thonë në rrugë me ka 7 traka ose diçka, është, do me thonë të shme kështu në djathtë, majt. Është pak interesant, mas ne kjo pasqyret, ona shiko perfekt, po këto për mas e ka interesant e ka atë të vogël, normal se kjo është erë, do me thonë, supercar, jo veç kësi normal. Kemi vazhdu veç me drejt. Sa bukur, çfarë pamje e bukur. Me vozit, do me thonë, Dubai, është për stepër millet. Ndruont. Ishte interesant këtu të shenjat këtu, se do me thonë, nëse shenja është 60, kështu, nëse shenja është 60 total, atëherë ti mundesh me i ki 20 discount, do me thonë mundesh me vazhdu maksimum deri në 80. Do me thonë gjithë 20 i kishe që as nuk ki kështu as nëse po 21 me moj, po ta drejt që këtu. Që që bon, bum! Ka kamera shumë, blica shumë, të në antë. Që edhe është 40, do të mi këshy shumë se e han dënimin që me një nuk ta me. Kena me bo një kthesë. E kthena pak në automatic mode. Tash kjo ndron shpejtësi vetë, e ke. Qëre Burj Khalifa, se di sa jeni duke mujt me po. Është super pamje që. Qysh del ka dielli, o Zot. Është ki motiv këtu mu qu edhe në mëngjes ki motiv. Mentaliteti është tjetër, pozitiviteti është tjetër. Gjithçka është ma ndryshe se sa normal. Gjithçka. Këtu ki qef mu qu në mëngjes, edhe çdo mëngjes që qohesh mund me bo diçka ndryshe. Qaq është këtu, do me thone e mundur. Alo, pak qëto qëto, ma mirë është esha. Me gjo më shel ka një njet alo ma mirë. E, vetura, e kena në sport mode, SP off, gjithë qka. Është në të njëjtin e ka edhe një familjar jemi, veç ajo ka në ngjyrë blu, do me thonë ka prit me vjet deri sa e ka ardhë, ka porosit 0-0, është që aty be di që është brutal. Na merë për në telefonin neve. Veç se jena afër destinacionit tonë. McDonald's në veç se erdhëm. Qa X6, qa X6? A, legend, a, s'ka gjep ma të fort në botë. Vadi hava. Hiq, mëre oros, mëre kejt. Kur ka dalë kjo gjinja nuk e kanë dita çka është gjipi. Po vull dikush që këshyrin çka është. X6 që është. No, ma një, e, kur e ka vos njoni këtë në herë. Hajdi mëre mo, dola, se. Mrena, që tu mrena, tash me këshyr, edhe me mujt. Me nal kerën dikon. Të parkojmë në vija. Më duket që mrenëm. Tash miq, e parkum atë veturën, edhe që ku kena ardhë, kena ardhë në McDonald's, me marrë diçka për mëngjes. Që çfarë së për veni mirë, që atje dilli që është duke lind, perfekt. Këtu vetë se jena të ardhë me marrë edhe me porosit. Të marrë një cookie, të marrë një kafe pak për me na kthill. Short americano, espresso të shqiptarëve. Caramel iced latte për marrë në. Okej, qëto. Perfekt. Edhe më vynë tjetër sen. Ta këshimi që kena marrë. Brownie. Jo bre, kallzom që kena marrë. Një cookie, një kësi. Edhe okej. Pay here. Me kallzu drejt, të ardhë këtu erdha nashta me bo diçka ma shumë, ose me hëngër ma shumë, po ma mirë veç me prish pak një kafe se na kthjell ditën. Edhe për breakfast du të me shku edhe me grun se tha jo pse pa mu, jo, jo, për që janë gratë, jo kështu, jo ashtu. Edhe sa i qes vetit problem, çka mu morën e me kësi seni kështu. Këtu nuk e di a jam qu në herë mas orës 5. Qash që, qysh me thonë, edhe gjithë ka 3 orë ka 4 gjumë, qa që mjaftojnë mu ne i kom kallzu që me gjumin fort. Mi pru veç se mi pronën shpejt, edhe shumë ja po mujna mu kfill në mëngjes, kështu. Që ne që duket. Ta provojnë shpejt. A ku qëllu heq për qëtë ice latte, a jo. Zakonisht këto i bojnë. E te i dikën. Me çokoladë, shumë e mirë. Edhe një sen po du me thonë. Nuk është që jam në këto, ka dalë se na trishtove. Nuk është që jam të doshtë në këto, as me u fry, as me kalzu kishe unë kështu, as me i thonë që këto kejt janë të mija, as me i thonë me e dhonë ose me i shit shpresa falsa, nuk është me i thonë që sikur që që kena këto prej të pamundurës gjithë shka është e mundur. Kejt që kjo për mu u thonë ondër nëse një me qu pak, unë e ondër e kom pos se tupin e tregtimit me pas me monitora, a e keni po që po? E le mos sot qështu. Po falenderimi i takon veç Zotit edhe kërkujna tjetër për kejt këto, amo ëndroni që ato ëndra që i keni valide, besoni në vetën e ju, besoni që mëni me arrit se gjithë shka është e mundur. Nëse me Zotin përpara, kush më mund me të nalë? Kush mund me të nalë? Jam këtu veç me kallzu që është e mundur edhe që edhe ju mëni më konë njësoj. Se unë nuk më konë gjithë kështu. Do më thonë, ju më konë dikush që ka pos ëndra njëjtë si ju. E tash çka më dallon mu prej juve është puna, serioziteti, përkushtimi, koha. Që edhe ju njëjtë më një marrë të amo do të me dasht shumë, do të mos më dorëzu asnjëherë, edhe duhet do me thonë me besu, me besu Zotit, me besu vetë se non stop me tërhek pozitivitetin. Pozitivitetin do të me tërhek. Do me thonë, largoni për energjisë negative sene se kjo tepër shumë ka rëndësi. Çdo sen është si vibrim, nëse ti menon një dhe tërheq sene negative, ato sene ka me ndodhë. Okay? Kështu që sa ma shumë pozitivitet, sa ma shumë me njerëz të mirë, sa ma shumë me njerëz që të shtyn përpara se a keni nuk ka bomba djallë. Unë jam qaj fmini si këty njerëzit. Unë jam qaj person që është që tash të më qyrë më në kamerë. Ti që tash që të më qyrë, jo që më konë si ti. Më konë ma do, ma keq, ma kështu. I me pas pasën e dikon që më këshyrë mu, si kur në ish për këshyrë që ata i pi university. Se diku isha konë dhe i tash. Ja. Ja pas në qëllu me qëto. Ja, pas në qëllu, edhe u kthella me. Me rëndësi është. Opa. Esenca është, edhe mos më anku se pasha Zotin ka ma keq. Ka, shumë e shumë ma keq. Ka persona që sa kolla për qëto hekin. A vedem? Hekin për qëto. Nuk e... Cila, so për ju. So për ju ka pas menën, a thua kam me hongër diçka nesër. Ty po të thonë. Po se ke pas, se ke pas, so vjet je i madh, ku një se ke pas. E, dikush edhe qëto e ka, s'po folin se neve na ka myt pak luksi, apo që? Jo kështu, jo ashtu, ama në të natë mjetë Zotë gjena na apet ankohemi. Njeri qështu është qenie mos me njohë se po, inshallah Zoti na fal, inshallah Zoti na drejton. Ama. Edhe veç ecmi përpara, po mas pari si njerëz. A më din, si njerëz, e tana edhe me punë edhe me profesion, çdo që na lejon Zoti me ecë përpara është mirë. Unë çto pe përfundoj, boll njerë me juve, tana dëgjohemi pra. Çudi, tash s'poni. Nuk pe di ku i kom shok që më daja kom nis. Do pej ty nëse fejsoj se nuk i kam njeri. Do pej ty në mi mor Zoti që ata jam në vetmi. S'kuptoj, s'po më ndryshoj. S'jam se unë me dezertu e s'po di ku po gaboj. Big Don Gjana, Daddy Playa, gjithmon jam për këtë loj. Nishi, nishi, gjithmon jam për këtë loj. I complain, jetën nuk u keq. Ama jam ka foli se për nina me mlef. Se m'ka nina unë i mbushë më azi atëher. Prej kur hina ndrova lojën tjetër nivel, ah. Ja nisën zëra ta shikam në milionat. Hanë s'bane djem, pa bane kampiona. E zotërëm lojën që shka është e jona. Halo jem të zona, halo jem të.